distat mirë. Do të ishte shumë e bukur. A këndon diçka për Prizrenin, se nuk ka kuptim. Po, tani më që shikë nuk të tovës, la Prizrenin. Të tovës, se nisë me të... Safiri, si kënduam Prizrenit, a. Cilën tash edhe Iliri është i Prizrenit, me këshyra la ala. Po, dhe, normal, po, dhjetë. Tash edhe pak edhe një 2 vjetë edhe. Ja, se pranem qa shletja. Këta një dohet, dhe kur djeli puth qytetin, dal të prestesha dërvani, më shikon me buste zjardë, dhe më shpirt më do gjigjani, po të pres pëllumbi bardë, krahte tua, krahte mia, balsi qenë ka dashunia, më e fshej se fshej të sija, të ndëroj natë për natë, o shpirë të gjanë, o, o, të ndëroj natë për natë, dhe s'të kam pranë, hape zemrë shpirë, se më mbyti mali, kam dy fjali ru, do t'a puthi buzë në zjartë, do t'i puthi sytë të zi. Hape zemrë shpirë, se më mbyti mali, kam dy fjali ruaj për ti. Do t'a puthi buzë, do t'a puthi buzë në zjarë, do t'i puthi sytë e si. E fantastike. Fantastike. E për mojë mikrofonin qëtë se jena të shetit gjithë ka. Po, po, ja, po shetisim, po ikim. Po shetisim. Ku shkojmë? A shkojmë Korç? Korç? Okay. A ikim të Korçar? Hajde me disa serenata. Ok, shkojmë Korç, hajde. Kur nata Korç?